Pas trimirën e son nga të këqia të se kaluar e son, nuk arrijet në asnjë muaj tjetër përvecë në muajin e Ramazanit, që është muaj më i veçantë në 12 muajt aq sa ka viti. Ky muaj i dalluar, i vlefshëm dhe i begatshëm, tregon vlera shumë dimensionale për muslimanët, për gjatë të cilit ka ndodhur shumë gjarje në historinë e islamit përfshirë tërë botën. Ajo që më së shumti e madhëron këtë muaj është pikërisht zbritja e Kuranit, sepse në këtë muaj ka filluar të zbres drita, të zbres udhëzimi, dhe po ashtu kanë filluar të vendosen kontaktet apo lidhjet mes tokës dhe qiellit. Kurani në libër minor është përmbyllje e ciklit të shpalljeve, është fjalë e përsosur, ligj, dije dhe dhurat në bazë të studiuesve që merren me Islamin, të cilët shprehen se ky libër lexohet jo vetëm nga muslimanët, por edhe nga komunitete tjera fetare. Profesor Farrush Rexhepi, njëherë është dekan në Fakultetin e Studimeve Islame të Kosovës, thotë se agjërimi i muajit të bekuar të Ramazanit është njëri ndër adhurimet më të rëndësishme, që nuk mund të kompenzohet e të plotësohet. Veprat mira kushtat mund shumë fir zoti. Përveç që tham është muaj i Kur'anit, muaj i sadakas, muaj i solidaritetit, muaj i afrimit, muaj i pajtimit, gjithsesi që Ramazani është edhe muaj i agjërimit. Dhe lirisht mund themi se agjërimi është njëri prej ibadeteve, adhurimeve më specifike në Islam, ndër ibadetet më të rëndësishme në Islam, sepse përmes agjërimit besimtarët Islam arrin shkallën më të lartë të devotshmërisë, pra arrin shkallën më të lartë të përkushtimit dhe mund themi lirisht se përmes agjërimit pra e arrin shkallën e engjëjve të melajkeve, sepse engjëjt, melaqet janë ato të cilat nuk ushqehen dhe njeriu besimtari gjatë muajit të Ramazanit kur agjiron, ai do thot për hir të krijuesit të gjithësisë, tërhiqet prej çdo haje dhe prej çdo pije, pavarësisht kohës dhe vështirësive me të cilat ai ballafaqohet, dhe kjo jep me kuptu se gjitha lutjet. Pra thjesht, pra agjërimi është një ibadet, një veprim islam, një farz më sekret dhe që nuk mund të krahasohet as të zavendësohet me asnjë adhurim, me asnjë punë vepër tjetër. Pavarësisht ditëve të nxehta dhe ditëve të gjata që në këtë muaj janë, ai shpreson se pjesa dërmuese e besimtarëve islam duhet të kenë filluar agjërimin. Unë mendoj se pavarësisht kohës se nxehtë ose ditës së gjatë që tani është, unë mendoj se një pjesë dërmuese e besimtarëve islam do ta agjirojnë muajin e Ramazanit. Të mirat dhe begatit që njeriu besimtari islam mundet me i arrit, me i përfitu në muajin e bekuar të Ramazanit, nuk mundet në asnjë muaj tjetër. Prandaj ne mendojmë se pavarësisht vështërsive, pra muaji i Ramazanit është një rast ideal, është një rast shumë i volitshëm që njerëzit besimtarët për pak kohë, për një kohë shumë të shkurt, për një muaj, pra vetëm për një muaj, të fitojnë shumë shpërblime të Allahut xhaleshanuhu, sepse për veprat e mira që i kryjmë, pra përveç agjërimit, edhe namazin, edhe zekatin, sadakatul fitrin, solidaritetin, e leximin e Kuranit, etj. Merita Boroci Rahimi, aktiviste në kuadër të Bashkësisë Islame të Kosovës dhe shoqërisë civile, nga ana tjetër tha se agjërimi është një prej shtyllave kryesore të Islamit, për këtë që është i shëndosh të agjëroj. Besimtari që arrin të agjërojë në këtë muaj, ajo thekson se ka shijuar ëmbëlsinë e agjërimit, por që ndryshe sipasaj gjatë këtij muaji tregohen vlerat e shumta që ka Islami. Sidomos në këtë kohën e sotit, shumë njerëz jemi larguar, jemi dhënë mas kësaj bote. Ramazanin dhe agjërimin ta llogarisim si një shkollë tonën, mësimet e cilës do t'i vazhdojmë edhe në të ardhmen,
sepse duhet dim dhe ta bëjmë një llogari me vetveten gjatë këtij muaji sa do të jemi të përkushtuar ndaj namazit, ndaj Kuranit, ndaj sadakas, ndaj ftesës së njëri tjetrit për iftare dhe për tubime të përbashkëta, për ftesën e njerëzve në fe, që është një element shumë i rëndësishëm dhe i domosdoshëm për kohën tonë, dhe t'u tregojmë njerëzve vlerat që ka Islami përmes këtij muaji. Edhe Fitim Hyseni, imam në njërin prej xhamive në Lipjan, u shpreh se muaji i Ramazanit është një muaj me përplot mirësi. Ndonë se njëriu mund të përfitoj shumë vepra të mira, duke lën anësh mëkatet dhe duke ungritur po kështu tek Allahu. Agjërimi ka ardhur si spastrim dhe pastrim shpirtëror për njerin. Ashtu si që ka nevoj që trupi të pastrohet, ashtu dhe shpirti ka nevoj të pastrohet, e pastrimi i shpirtit është me agjërim dhe me vepra të mira se që namazi, kështu me radhë. Agjërimi muaj i Ramazanit nuk ka ardhur vetëm për ata që rrinë të shpia, vetëm për ata që rrinë në hije. Agjërimi është për krejt, pa dyshim dhe pa dallim, nga se si kur të kishtë qenë e pa mundur, Allahu nuk dhëtë në kishë obligu agjërimi. E sa për i kujtim, fjala Ramazan vjen nga arabishtja Ramadan, që në Shqip ka kuptimin vap ose thatësir. Për ndryshe, agjërimi në kupton shmangjen e ushqimit, shmangjen e lëngjeve, shmangjen e marrëdhënieve seksuale, shmangjen e fjalve dhe të veprave të këqija që ndalohen me Islam. Agjërimi është njëra nga 5 shtyllat e Islamit, mirë po sipas fesë islame lejohet të mos agjërojnë gratë 7 zëna muslimane, ata që janë të sëmur dhe fëmijët. Megjithatë, gratë 7 zëna, por edhe të sëmurët ditët e humbura duhet i kompenzojnë atëherë kur ndihen në gjendje për të agjëruar. Sidoqoftë, ju që agjëroni, urimi muaji i Ramazanit dhe atë që jetësoni në këtë muaj e jetësofshi edhe mëtej. Por mos harroni se pas përfundimit të muajit të agjërimit, ju pret festa e përafrimit, Fitër Bajrami, gëzuar. I madhe i vogel sa dhe u gëzuar.